Me pankartën e duar, kot flasim derisa ata na vrasin, grupe e qytetarësh parakaluan në heshtje në përqendër të Pejës, rreth 80 kilometra në perëndim të Prishtinës, duke kërkuar drejtësi për Gjuljeta Okellajn, e cila u vra një ditë më parë. Bashkëshorti i saj është paraburgosur për vrasjen. Në fajin e kemi secili prej neve. E pastaj pjesa e dytë është pa institucioneve. Veçanërisht institucioneve drejtësisë. Për ata sot vizituam policinë në heshtje, vizituam gjykatën në heshtje dhe prokurorinë në heshtje. Mendojmë që kjo heshtje t'i shërdhoi ata, për shkak se do duhet të vepronin shumë më shumë, sidomos në raste të cilat kanë pas një efekt kundërthanës ose ka pas një element iniciues, sikur rasti i ky ka qenë një herë i dënuar, ky vrasës ka qenë një herë i dënuar për dhunë në familje. Do thotë institucionet tona kanë shumë punë me bë. Jo vetëm me ligjet ekzistuese, po edhe në format të tjera të ligjeve, të cilat pastaj do shkonin në të dhëmirën e femrës. Duhet t'i denoncojmë ko rastet e tilla dhe urojmë që ky të jetë rasti i fundit. Bëjmë thirrje nga këto që gjitha shërbimet shëtërore t'i ofrohen fëmijës së ndjerës, varësisht prej shërbimeve që ka nevojë, edhe ne si organizata shoqërisë civile do të jemi afër juve si familje dhe sidomos fëmijëve të së ndjerës. Vrasja e Gjuljeta Okellajt shënoi rastin e dytë të vrasjes së grave brenda pak ditësh në Kosovë. Pas ditën e së premtës, një grua 21 vjeqe u vra në qendrën për punë sociale në komunën e Ferizajt, rreth 30 kilometra në jug të Prishtinës. Autori vrasjes ishte bashkëshorti i viktimës. Vrasjet janë dënuar në shkallë të gjerë në Kosovë dhe presidentja Vjosa Osmani shpalli ditën e mërkurë ditë zi e shtetërore në kujtim të gjitha grave dhe vajzave të vrara në Kosovë. Ambasadori Amerikan Jeff Hovenir shkroj në rjetet sociale se rastet e fundit të dhunës e vrasjes së grave vë në pa nevojën urgjente që të punohet më shumë për trajtimin dhe parandalimin e të gjitha formave të dhunës ndaj grave dhe vajzave. Që nga viti 2010 deri në aprilin e vitit 2024, në Kosovë janë vrarë 57 gra. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.